Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrinj nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Përmes një komunikimi me mediat, e gjithë skuadra e basketbollit të djemve të Teutës së Durrësit i ka dalë në krah trajnerit të shkarkuar Bekim Abrazhda. Ky fundit e ka cilësuar krejtësisht të paargumentuar dhe absurd vendimin për shkarkim, ndërkohë që skuadra e lidh suksesin arritur deri më tani nga ekipi i Teutës me punën e këtij trajneri. Ekipi i basketbollit të Teutës së Durrësit sezonin e kaluar ishte në vend të fundit në grupin B të kampionatit kombëtar të basketbollit, ndërsa tani me Abrazhdën si trajner gjendet në vend të parë. Një ditë pasi ka marrë letrën e shkarkimit nga ana e shefit të klubit Shumë Sportës Teuta, trajneri i skuadrës së basketbollit Bekim Abrazhda ka reaguar përmes një komunikimi me mediat, duke i quajtur të padrejtë, të paarsyetuar dhe absurd këtë vendim. Ai është shprehur se vendimi për shkarkim i ka ardhur pikërisht në momentin kur basketbolli dursak është në majën e klasifikimit në mbyllje të fazës së parë të kampionatit. Unë jam Bekim Abrazhda, ish trajneri i ekipit të Teutës së rritur në basketbol. Vjet kam qenë trajneri i trive, dola në kampion Shqipërie. Këtë vit jam emëruar trajneri i triturve. Prej 4 vjetësh ekipi i basketbollit të triturve ishte në një gjendje shumë të mirëshme. Në kategorinë e parë, siç quhet, sepse ka kategoria tjetër superiore. Me këto çunat kemi bërë një punë të palodhshme gjithë verës, me një mbështetje financiare të me anë të shoqërisë kemi bërë këtë punë dhe në fillimin e kampionatit kemi bërë një ecuri shumë të mirë dhe mbyllim fazën e parë në vend të parë. Tashmë shefi i klubit mua më komunikon shkarkimin me gojë ditën e hënë. Ndërkohë që unë i them nëse nuk shoh shkarkimin me shkrim, unë nuk do ta lej stërvitjen sepse edhe çunat munduan që unë bëj stërvitje aty. Ç'është motivacioni? Motivacioni ishte në kohatin e rritjes cilësisë sportive. Unë nuk kuptoj se çfarë mund të rritë më tepër cilësia sportive kur kjo skuadër në 4 vite ishte në këtë gjendje të mirëshme dhe në këtë kampionat është në vend parë. Këtë duhet ta shpjegoj edhe ky shef klubi këtë gjendje. Mtej Abrazhda dha detaje edhe me mënyrën se si ndodhi ky largim, duke bërë me dije hapat e ndjekur nga ana kronologjike. Unë idejën e vërtet nuk e di akoma, prandaj dua sqarime edhe nga ai sepse ajo copë letër mua nuk më thot asnjë gjë. Njoftimin unë kam marrë dje në rajonin policisë, sepse ai kishte bërë një padi ndaj meje dhe kur kam shkuar aty inspektori i policisë mua më ka bërë domethënë ka folur me një ton shumë të lartë, unë nuk e di pse fliste ashtu, sepse ishte shumë e thirrë që ky shef klubi më fal mund të vinte këtu në institucionin e tij, më jepte letrën, edhe gjërat sqaroheshin shumë e thirrë. Nuk ishte policia me këtë çështje. A nuk e mora vesh se çfarë çështje? Unë kam nuk e dha si sqarim se policia padia që u ka bërë. Padia ishte që unë i kam dhënë shkarkimin dhe ai paraqitet akoma në pallat sportit. Në komunikimin me mediat, dukshëm në anën e trajnerit të shkarkuar, u rreshtuan edhe zëvendës trajneri, kapiteni i skuadrës dhe i gjithë ekipi, të cilët suksesin e tyre të deritanishëm e lidhin vetëm me trajnerin Bekim Abrazhda. Shpresoj që kjo situatë zgjidhet sa më shpejt, se është për të keqen e ekipit, na ndërpren nga faza përditore që kanë nisur dhe së shpejti fillon dhe faza e dytë e kampionatit dhe kjo situatë ndikon shumë të keq në ekipin. Pjesa e skuadrës janë gjatë vendimit. Ne jena dakord me ne gjithë si grup si ekip jena dakord. Unë si zëvendës trajner dhe çuna si lojtar që këtë pikë ta çojmë deri në fund sepse kjo situatë është arrit fal kontributeve Bekim Abrazhdës. Këto djem ka edhe disa që vinë nga grupi i trinjve që ka qenë vjet. Dhe është një situatë që Bekimi këto i ka marrë qy fëmi, i ka rritur... Kështë kamera që do të braktisim në ekipin. Êshtë e vërtet që qopë se kjo situatë nuk merë zgjidhje, gjithë djem do bërkëtojnë kampionatin. Duke qenë vend parë, dhe ti t'japësh një motivacion që nuk lejohet, atëherë në lëndon shumë, sepse ne për basketbolin, duket, para shumë vitesh ne kena qenë vend funit, dhe nuk vinde askush me nga pan palat sportit, nuk i shiojshim fitoren, ta shi që për ne për shiojmë jena vend parë dhe pretendojmë për shkullin Super League, shefi në ndërpret gjikë të vrullë që kena njësë. Ju të do me një masa konkrete të me thonë? Në qofë se trajneri jonë, Bekim Abrazhda nuk është afër nesh, atëherë dhe ne bojkotojmë kampionatin dhe stërvitjen.
Të nderuar teleshikues, në fund të këtij edicioni lajmesh ju do të ndiqni edhe një material më të zgjeruar të përgatitur mbi këtë situatë krijuar në ekipin e basketbollit të Teutës. Stafi teknik, vetë lojtarët si edhe prindrit e tyre kanë dhënë mbështetjen për rezultatet e arritura deri më tani nga ekipi dhe kërkojnë që konfliktet të zgjidhen dhe djem të lihen të qetë të luajnë basketboll. Një autoveture tipit Mercedes-Benz është hedhur në erë me lëndë eksplozive mëngjesin e sotëm, teksa drejtuesi i saj, një 47 vjeçar nga Kuksi, ka shpëtuar mrekullisht shpërthimit të fortë. Ngjarja e rënd ka ndodhur pranë zonës së njohur si shkëmbi Kavajës, përgjatë aksit rrugor Durrës-Golem. Mësohet se efektivat e policisë së shtetit kanë nisur hetimet intensive për të zbardhur këtë ngjarje. Një atentat me tritol ka ndodhur gjatë mëngjesit të së shtunës në aksin rrugor Durrës-Golem. Burimet policore saktësuan për adrenet se autoveturës tip Benz, të drejtuar nga biznesmeni Ardian Trota, i është vendosur një sasi lëndë plasëse e cila ka shpërthyer pranë vendit të njohur si shkëmbi Kavajës. Biznesmeni nga Kuksi ka shpëtuar mrekullisht këtij atentati, teksa Benzi i tij u hodh në herë duke u shkrumbuar i gjithë. Drejtuesi 47 vjeçari i Bencit ka marrë dy plagë në trup dhe ndodhet aktualisht në spitalin e Durrësit në ruajtje të policisë. Sipas hetuesve, Trota, person me precedent të mëparshëm penal, fillimisht dëgjoi një zhurmë dhe ndaloi më pas makinën në anë të rrugës. Sapo zbriti për të parë se çfarë po ndodhte, mjeti u hodh në herë me shpërthim të telekomanduar. Policia ka nisur një hetim të detajuar lidhur me këtë ngjarje. Qyteti Durrësit lëngon nga mbeturinat inerte të shumë aksioneve të inspektoratit ndërtimor urbanistik kombëtar, apo edhe të investimeve publike të kryera në vite të cilat asnjëherë nuk janë zhvendosur. Një mal i ri mbeturinash inertesh është duke u krijuar mbi sipërfaqen e gjelbër në Kodërvil, duke dëmtuar kështu mjedisin dhe imazhin e një qyteti pikërisht në pjesën më të bukur të tij. Punimet për rikonstruksionin e rrugës e Kodërvilës në Durrës, të cila tani ka nisur për i pak ditësh, kanë krijuar probleme mjedisore. Materialet inerte dhe gërryra nga rruga e vjetër janë hedhur apo gërmulluar vende pa vend, duke u shpëndar pas një kriter mbi sipërfaqen e kodrave. Këto materiale të shtrira në një sipërfaqe të madhe prej 300 ose 400 metra shkatror i kanë zënë frymën barit dhe bimësisë egër në Kodërvil, e cila vit pas vitit kurret me ritme të pabesueshme. Sigurisht që nisja e një investimi të tillë vlen për të përshëndetur, por asnjëherë nuk duhen anashkaluar kriteret mjedisore. Në rastin e këtij investimi nuk bëhet fjalë vetëm për një dëm mjedisor, që buron nga një sipërfaqe e gjelbër e mbuluar nga dhëra dhe inertet, por edhe për dëm estetik, pasi është dëmtuar rënd imazhi i një prej kodrave më të bukura të Durrësit. Shqipëria, përveçanërisht qyteti ynë, prej vitesh lëngojnë nga mbeturinat inerte të shumë aksioneve të policisë ndërtimore apo të investimeve publike të kryera ndër vite, të cilat asnjëherë nuk janë zhvendosur, duke dëmtuar kështu imazhin e qytetit që pretendon të jetë qytet turistik. Nxënës nga 27 shkolla të ndryshme 9 vjeçare të Durrësit kanë marrë pjesë në kampionatin e 6 të shaut që u zhvillua nën kujdesin e qendrës kulturore të fëmijëve. Qyteti Durrësit dallohet për traditën e tij të mirë në sportin e shahut. Aktivitetet të tilla tërheqin një numër të madh fëmijësh dhe padyshim që mes tyre janë edhe shahistët që në të ardhmen do të përfaqësojnë qytetin tonë. Qendra Kulturore Fëmijëve në Durrës, e mbështetur nga Drejtoria Arsimore Rajonale dhe Federata Shqiptare e Shahut, ka çelur siparin e aktiviteteve për këtë vit me kampionatin e 6 të shahut në rang shkollash 9 vjeçare të qytetit, ku përfshihen klasat nga e 3-ta deri tek e 9-ta. Është një aktivitet që zhvillohet rregullisht që prej vitit 2010 dhe që synon përfshirjen masive të nxënësve të ciklit 9 vjeçar në këtë lojë që zhvillon trurin dhe inteligjencën. Në total, morën pjesë 276 nxënës, nga të cilët 175 ishin djem dhe 101 vajza që përfaqësonin 27 shkolla 9 vjeçare publike dhe jo publike të Durrësit. Avni Çuni, drejtori i Qendrës Kulturore të Fëmijëve, lidhur me mbarvajtjen e këtij aktiviteti shahistik, u shpreh. Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës sot nisë aktivitetet për vitin 2015 me këtë kampionat të shahut, që është i 6-ti vit radhazi, që zhvillohet në qytetin e Durrësit. Në bazë të traditës që Durrësi si qytet ka patur për shahun,
me dy mjeshtra ndërkombëtar që janë zoti Muço dhe zoti Jarallan Boshku, të cilin ne kemi dhe instruktor në qendrën kulturore të fëmijëve për shahun. Ne organizojmë sot kampionatin e 6 të shahut për shkollat 9 vjeçare publike dhe jo publike të qytetit Durrësit. Marrim pjesë 25 shkolla, 280 nxënës pjesëmarrës, duke filluar nga klasa e 3 e ciklit fillor deri te klasa e 9 e sistemit të shkollës 9 vjeçare. Ne në muajin prill ose maj, në fund prillit dhe në maj, kemi kampionatin e 4 kombëtar të shahut. Pra, mbi bazën e rezultateve që do dalin sot, ne organizojmë dhe kampionatin kombëtar të shahut nërmjet shkollave 9 vjeçare të gjithë Shqipërisë. Ndërkohë, mjeshtri i madh ndërkombëtar Fatos Muço i vlerëson aktivitetet të tilla të shahut si mjaft të vlefshme në ruajtje të traditës së shkëlqyer që ka Durrësi në këtë sport të mendjes. Është gjë shumë e mirë, aq më tepër që qyteti i Durrësit ndoshta mendoj unë është edhe pak i vënuar në këtë drejtim, por ky aktivitet i shoqërim është vërtet shumë i bukur, se ka një pjesëmarrje të madhe rreth 300 fëmijë. Edhe unë jam i bindur që në të ardhmen do të marrim pjesë e do të bëjmë gjëra edhe akoma edhe më të bukura. Por arsye sepse ne kemi qenë qytet me një traditë shumë të madhe. E kupton apo jo? Kemi qenë kampion absolut. Edhe si unë vetë kam qenë, ekipi ka qenë kampione, kemi pas shumë lojtarë të ekipit të kombëtar. E kupton? Nga kështu fëmijët kemi nxjerrë atëherë shumë vite përpara dhe Real Division që doli kampion i Europës për 14 vjeçarët. Kështu që duke qenë se edhe qyteti ka historinë, ka traditën e bukur të shahut, duke qenë se edhe fëmijët ja duken që i kanë një pasion shumë të madh për ta ushtruar këtë lojë që është, siç e thash edhe në sallë, në fjalën time para tyre që është një lojë vërtet e jashtëzakonshme për ato që i futen kësaj loje me pasion, sepse i ka brenda të gjitha, ka dhe artin, ka dhe sportin, ka dhe shkencën, e kupton. Edhe do t'i urojë mbarësi të gjithë fëmijëve. Qendra kulturore e fëmijëve, si vator e rëndësishme e artit, kulturës dhe sportit, ka krijuar ndër vite një eksperiencë të vyer në zhvillimin e aktiviteteve të tilla me karakter kulturor dhe sportiv. Deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku ka denoncuar sot faktin se çmimi i naftës për qytetarët shqiptar mbahet nga qeveria dhe oligarkët e saj në nivele shumë të larta krahasuar me vendet e tjera të rajonit. Sipas deputetes demokrate, qeveria nuk ka bërë asgjë për të kontrolluar dhe eliminuar abuzimet në tregun e naftës. Tabaku ka paralajmëruar edhe nisjen e një aksioni qytetar për të detyruar qeverinë të ulë çmimin e naftës. Deputetja demokrate Jorida Tabaku gjatë një deklarate për mediat sot ka bërë të ditur se Partia Demokratike ka ngritur prej kohë shqetësimin se shqiptarët paguajnë sot më shumë për naftën dhe benzinën, më shumë se sa shqiptarët e Maqedonisë, më shumë se sa shqiptarët e Malit të Zi. Qeveria, e cila ndërton aksione për të vendosur në rreshtore të pafuqishmit, nuk lëviz gishtin as pak ndaj oligarkëve, të cilët nuk lejojnë çmimin e naftës të ulet në të njëjtën masa në vendet e rajonit, ka thënë Tabaku. Duke folur nga Aselia Blu, Tabaku shtoi se Maqedonia ka çmimin 15% më të ulët, Serbia e mbërthyer nga kriza ekonomike dhe recesioni e ka çmimin 11% më të ulët, Bosnia e Hercegovina e ka 19% më të ulët se sa vlera që shqiptarët blejnë sot në pikat e karburantit. Sipas deputetes demokrate, të gjitha këto vende kanë çmimin e karburanteve më të ulët sepse qeveritë e tyre kanë vendosur mos ta vdesin ekonominë përmes rritjes së taksave, kanë vendosur që mos ta vdesin konsumin përmes rritjes abuzive të taksave dhe arrogancës në llogaridhënie. 10 lekë në çdo 100 lekë të çdo qytetari shqiptar shkon për shpenzimet e karburantit, ka theksuar mëtej deputetja Jorida Tabaku, duke shtuar se ministrat heshtin për këto të dhënat të vërtetuara ndërkombëtarisht. Qeveria nuk ka bërë asgjë përveç rritjes së taksave për të vërejtur këto abuzime në tregun e naftës dhe as nuk pritet të marrë masa pavarësisht kërkesave tona të përsëritura, duke qenë se edhe ajo po sillet si një oligarke dhe taksidare ndaj qytetarëve të pafuqishëm të vendit. Deputetja Tabaku ka bërë të ditur se jemi vetmi vend në rajon ku qeveria në mënyrë të hapur i ka shpallur luftë
konsumatorëve dhe qytetarëve, duke mbështetur përmes një pakete fiskale të gjithë oligarkët, të cilët blejnë naftën më lirë jashtë, duke shitur ato më shtrenjtë tek qytetarët. Partia Demokratike do të vazhdojë ta denoncojë këtë fakt dhe do të ndërmarrë një aksion qytetar për të ushtruar presionin e saj ndaj qeverisë për të rishikuar rritjen e taksave dhe uljen e çmimit të karburanteve, ka thënë në fund të deklaratës së saj deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku. Gjykata e shkallës së parë në Matë ka vendosur masën e sigurisë së detyrimit me paraqitje për një avokat i cili u kap duke tentuar të fuste në burg një sasi lëndë narkotike. Prokuroria e Matit është duke hetuar këtë rast dhe deri në përfundim të hetimeve dhe të gjykimit të kësaj çështje të veçantë, avokati akuzuar është i detyruar të paraqitet rregullisht pranë oficerëve të policisë gjyqësore. Pas ditën e së mërkurës, gjykata rrethi gjyqësor Mat zhvilloi seancën për masën e sigurisë ndaj avokatit Ilirian Dizeni, të cilit u gjet një sasi lëndë narkotike, ku besohej se po ja dërgonte klientit të tij, i cili vua ndënimin në burgun e sigurisë së lartë të Burrelit. Rasti është konstatuar nga kontrolli i brendshëm i institucionit të vuajtjes së dënimit në Burrel. Në një deklaratë për mediat, mësohet se prokuroria e Matit ka kërkuar në seancën e djeshme masën arrest në burg për avokatin, por që gjykata ka vendosur ta lërë atë me detyrim paraqitje. Burime konfidenciale bëjnë të ditur se avokati është mbrojtur ndaj akuzës së ngritur me pretendimin se sasinë e vogël narkotike që është gjetur e mbante në formën e medikamentit mjekësor, pasi e përdorte për dhimbje. Ndërkaq prokuroria e Matit bën të ditur se do të apelojë vendimin e gjykatës detyrim paraqitje në ditët në vijim. Rastet gjata dhe ankesa pa fund nga qytetarët pranë sporteleve të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Vlorë. Shumë prej tyre ankohen për faturimet abuzive, ndërkohë që disa të tjerë për gjoba që nuk e dinë se i kanë marrë. Dhe përballë tyre është numri shumë i vogël i sporteleve që i bën njerëzit të presin me orë të tëra pa mbaruar punë. Zyra e kujdesit ndaj klientit pranë operatorit të sistemit të shpërndarjes energjisë elektrike në Vlorë vazhdon të ketë një fluks të shtuar qytetarësh, të cilët në fakt ankohen për cilësinë e shërbimit. Ata thonë se numri i punojësve është i ulët krahasuar me nevojën që kanë qytetarët, prandaj kërkojnë nga institucionet përgjegjëse të shtojnë numrin e personelit apo edhe sportelet, me qëllim që ata të mos rrinë për orët tona në radhë për të zgjidhur problemet e tyre apo edhe për të kryer pagesat dhe detyrimet që kanë për energjinë elektrike. Un kam ja 2 orë presu. Po kam marrë se të isha poshtë për derdhur muajin. Muajin e kam paguar dhe më del muaj pa paguar. Do vish tu sqarohesh, nuk e marrin leje pse bëhet kjo problem. Le fatura nuk na vin, kam një vit se vije fatura vetëm me librez vim këtu. Nuk e dim pse bëhet kjo. Ku e keni bër pagesë? Pagesat me poshtë aty te ose shaja poshtë. Dhe nuk ka kanë ju? Po nuk e di, kam bën, do tha do shkosh se nuk sigurisht e paguar dhe do shkosh sqarohesh këtu. Si është shërbimi? Po vëmë çiksi avashësh. Qisi me nga dalesh. Mendoni se duhen hapur dyra tjera? Pa tjetër. Pa tjetër është e nevojshme. Që të rrinë populli ka i shumë tullu në radhë. Kur ka dyndje për momentin, që mos shodje punojës. Kënë në shtatë kemi. Me hadje policë, futu brënda, hajë mikë pas miku. Futu brënda, neve rri këtu. Qa problem, kërkes kam, një kërkes kam. E do i pagoj ne, jenë pensionista me dy valitër në qpi. E, asë gjithë po bëhet. Ndërkohë nuk mungojnë ata qytetarë që vazhdojnë të kenë probleme me gjobat e vendosura nga operatori sistemi të shpërndarjes energjisë elektrike apo më herët nga kompania ČEZ. Ata thonë se sistemi gjobave të vendosura aso kohë është tërësisht i padrejtë, ndërsa qytetarët vazhdojnë të penalizohen me pagesat e tyre. 411 më është bërë një gjob, pa drejtësisht nga ata të ČEZ-it. Dhe këta të ČEZ-it si tek unë dhe në gjithë Republikën, përnin ato që 5 për vete edhe 2 për shtetin. Ku u shkonde? Si, ko që dojde me mua. Nuk u jap asë një kokër leku, u thash, në qofë se është kështu. Jo po, do mani proces i thoni, mbajni. Pa di jeni në time, hapet saati, shkruaj që a shkruaj, lën procesin brënda. Aktualisht, operatori sistemi të shpërndarjes energjisë elektrike në Vlorë ka një fluks të shtuar qytetarësh. Mësohet se ky institucion pritet të bëjë një kërkesë për çelinën e drejtorisë më vete, pa pasur varësi nga qyteti i Fierit, dhe pasi vendimi pritet të ketë shërbim më cilësor për qytetarët.
Drejtoria Arsimore e Rajonale në Lezhë ka shpallur rezultatet e testimit të zhvilluar për mësuesit në 25 profile të ndryshme. Gjatë shpalljes së rezultateve janë mësuar edhe fituesit e këtij testimi, si edhe ata kandidat me fat, të cilët do të fillojnë punë në vendet vakant. Drejtoria e Rajonale Arsimit në Lezhë ka emëruar 75 mësuesit të cilët u shpallën fitues në provimin shtetëror, mësues për Shqipërinë. Drejtori i Drejtorisë Arsimore në Lezhë, Bardok Pula, i tha se kjo është një iniciativë për të vlerësuar, pasi i jep gjithë secilit atë që meriton. Siç e dini, për herë të parë po ndodh një procedurë e tillë ku mësuesit, sipas aplikimeve që kanë bërë, sipas pikëve të marrë në portalin e ministrisë, sot në varësi të vendeve të hapura, të lira, do të marrin të drejtën e punësimit të gjitha ata mësues që janë renditur sipas një pikavarazhi në sistemin arsimor në rrethin e Lezhës. I pranishëm në këtë takim ishte edhe përfaqësuesi i Ministrisë së Arsimit, Ermal Elezi, i cili tha se ndërmarrja e kësaj nisme nuk lë vend për abuzime, pasi çdo njeri vlerësohet në bazë të meritokracisë. Ky proces u bazua mësues për Shqipërinë mbi tre shtylla, të cilat ne i kemi në implementim edhe sot që jemi mbledhur, që është transparenca, dhe të parën këtu jemi për transparencë, të shohim dhe të gjithë së bashku, konkurueshmëria dhe meritokracia. Dhe midis konkurseve, më i miri të ketë mundësinë dhe të përzgjedhë shkollën dhe të japë kontributin duke bërë pjesë e sistemit arsimor. Besoj që duhet marrë parasysh që kërkesat jo gjithmonë përputhen me ofertat, kështu që është diçka që do i shohim konkretisht dhe kemi durimin dhe keni durimin dhe unë patjetër me ju për të shqyrtuar çdo lloj çështje, do jem fitues sipas mundësisë që ofrohet dhe për të filluar statuar punën. Normalisht është marrë dhe një periudhë që është lënë sipas njoftimit të kodit punës për ata mësues që ishin parësin përkatës në pozicionin e vend punës, dhe të cilët zëvendësohen tani me një mësues jo vetëm me arsim përkatës, por edhe me profilin përkatës në atë pozicion. Takimi ka vijuar me emërimin e mësuesve në disa shkolla të rrethit të Lezhës, ku edhe ka patur vende vakante, apo janë liruar në rastet e mësuesve që punonin jashtë profilit të tyre. E gjithë Europa është vënë në gatishmëri ndaj sulmeve të mundshme terroriste. Në disa shtete si Belgjika, Gjermania, Franca apo edhe Britania e Madhe janë shtuar masat e sigurisë pas një vale operacionesh antiterror, të cilat kanë sjell arrestimin e një numër personash të dyshuar si militant islamik. Gatishmëria e lartë erdhi si pasojë sulmeve terroriste javën që shkoi në Paris, ku mbetën të vrarë 17 persona, por edhe për shkak të kërcënimeve të herpashershme nga ana e militantëve islamik ndaj kontinentit të vjetër. Duket se frika ndaj sulmeve terroriste ka mbërthyer gjithë kontinentin evropian. E gjithë Europa ka shtuar masat e sigurisë pas një vale operacionesh antiterror e arrestimesh të personave të dyshuar si militant islamik. Mbi 20 persona kanë përfunduar në pranga në shtetet si Belgjik, Francë, Gjermani, ndërkaq Belgjika i është bashkuar Francës në vendimin për të dislokuar trupa ushtarake përkrah atyre policore. Gatishmëria vjen si pasojë e sulmeve terroriste javën e kaluar, ku mbetën të vdekur 17 persona. Shqetësimin kryesor të kësaj situatë e tetë kritike e përbëjnë të rinjtë europian që kthehen pasi kanë luftuar me militantët në lindjen e mesme. Të premte në Belgjik 5 persona u arrestuan për pjesëmarrje në aktivitetet e një grupi terrorist. Vala e bastisjeve nisi mbrëmjen e së Entes, ku në një shkëmbim zjarri me policinë dy të dyshuar mbetën të vdekur. Gjatë kontrolleve forcat e rendit kanë gjetur armë, municion e eksploziv, uniforma policie dhe sasi të mëdha parash. Sipas një zyrtari të prokurorisë federale belge, Erik van der Sypt, hetimet treguan se këta njerëz kishin ndërmend të vrisnin policë në rrugë dhe komisariate. Në total 13 persona u arrestuan, por nga sa shpjegoi Van der Sypt, vetëm 5 prej tyre do të ndiqen penalisht. Belgjika do të kërkojë nga ana tjetër ekstradimin e dy të dyshuarve që po mbahen në Francë. Qeveria belge njoftoi një ditë më parë marrjen e masave të reja në lidhje me të dyshuarit si terrorist. Ndërkaq forcat e rendit në Britani janë këshilluar gjithashtu të shtojnë gatishmërinë, sepse edhe ato mund të jenë subjekt sulmesh të terroristëve. Sipas kreut të Europol Rob Wainwright, mund të ketë me mira terrorist potenciale në qarkullim dhe policia nuk e ka të lehtë të identifikojë gjithsecilin prej tyre apo të zbulojë çfarë planifikojnë.
Të dyshuarit, siç thot ai, në shumicën e rasteve veprojnë në një mënyrë të vetë radikalizuar, pa pasur nevojën e një komande apo strukture kontrolli. Luftëtarët separatist pro-rus në rajonet lindore të Ukrainës pretendojnë se kanë marrë kontrollin e aeroportit ndërkombëtar të Donjeckut. Ditët e fundit, pavarësisht përpjekjeve për zgjatjen e armpushimit dhe gjetjen e një zgjidhje paqësore për konfliktin, luftimet mes forcave qeveritare të Kievit dhe forcave separatiste në lindje të vendit janë intensifikuar së tepërmi. Si pas një raportimi të medjave ruse, luftëtarët separatist pro-rus në pjesën lindore të Ukrainës kanë pretenduar se në mënyrë komplete kanë marrë kontrolin ndaj aeroportit ndërkombëtar të Donjeckut nga forcat e Ukrainës. Luftimet mes qeverisë Ukrainës dhe forcave separatiste në lindje të vendit morën jetë të tjera njerëzish ditën e premte, e ndërsa vazhdon një betejë ashpër për të marrë kontrolin e aeroportit të Donjeckut. Si pas dëdhënësit të ushtrisë Ukrainase, Andri Lisenko bëhet e ditur se 6 ushtarë janë vrarë dhe 18 të tjerë janë plagosur gjatë 24 orëve të fundit. Si pasoj mbeti i vrarë një civil nga një sulm i rebelve në një pikë kontrolli në qytetin Franshevka në rajonin e Luhanskut në lindje të Ukrainës. Zyrtarët në qytetin e Donjeckut thanë se 4 civil u vranë dhe një u plagos pasi bombardimet shkaktuan zjarr në një depo, ka raportuar kështu Zëri i Amerikës. Këshilltari i presidentit të Ukrainës Birykov tha përmes Facebookut se separatistët e mbështetur nga Rusia kishin ndërmarrë një sulm të ashpër për aeroportin e Donjeckut të premte në mëngjes dhe se intensiteti i luftimeve ishte nga më të rëndët që nga shtatori i kaluar. Rebelët thanë se janë pranë marrjes së plotë aeroportit të Donjeckut, por zëdhënësi Lisenko tha të premten se forcat e qeverisë janë ende nën kontroll të ndërtesës që është pothuajse shkatruar pas disa muaj luftimesh. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mundi drejtoheni dhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.